Me prezencën e personaliteteve të njohur në fushën e futbollit, Durrësi është kthyer këtë javë në kamping të vogël për moshat, një projekt ambicioz i Ministrisë së Arsimit dhe Sportit, por ravizon me shumë nismën e qeverisë dhe klubit Manchester City, ndërsa pranimet e reja do të shoqërohen me bursa. Fillimi i aplikimeve në Dyra City Football Academy ka zgjeruar hartën e atyre që duan të jenë pjesë e agjencisë, me një mundësi të jashtëzakonshme për fëmijët e talentuar. Procesi i seleksionimit për regjistrimin po ecën me ritme optimale. Në takimin e fundit me drejtuesit e Manchester City-t, u avancuan planet për të nxjerrë talentet tona në vitrinën kontinentale. Akademia pranon fëmijë të moshës 7 deri në 18 vjeç. Pritet që shumë shpejt, me mbylljen e fazës së parë të punimeve, stërvitja të zhvendoset në kompleksin që do të ndërtohet në Durrës.